Analisti Kreshnik Shpahi u shprehur se Sali Berisha nuk ka mbështetje popullore dhe sipas tij kjo vjet re në bastione si Kuksi, Tropoja, Puka, Bathoria e Lezhë. Shpahiu deklaron se nëse Berisha do të kishte mbështetje popullore, s'do i vije zjarri karrikeve në parlament, po do i vije i bulevardit.